E qartë, eni, për të mbetur dhe pak tek ngjarja, me sa pash në atë foton që qarkullon, që është marrë nga kamerat e sigurisë, dy nga agresorët të paktën janë vetëm me kapele dhe me fytyrë zbuluar, këta që po shikojmë në ekran konkretisht. Ka ishtë të shkujdesur kanë qënë pra, vetëm me një kapele, mes të ditës, mes Tiranës, mes blokut, në një nga zonat më të frekuentuara? Shikon, ngjarja është bërë në mënyrë amatore, nëse mund të shprehem kështu pikërisht nga ajo çfarë ju përmendni, pra në mes të Tiranës, në zonën e bllokut ku ajo rrugë ka disa lokale të cilat kanë kamera sigurie etj. Me radhë. Autorët kanë dashur që të trembin avokatin apo të japin një mesazh atij, megjithatë kjo mbetet për të zbuluar nga grupi hetimor dhe mënyra se si janë larguar dhe si kanë shkuar policia, e cila aktualisht mbejonin të bëjmë dije që po ushtron kontroll në zonën e Astirit në kryeqytet, pasi atje dyshohet që janë fshehur edhe tre prej autorëve, dy më saktë dhe i treti i cili i ka ndihmuar, pasi njëri, siç thash, Rivald Alia ka pak minuta që është dorëzuar, vetë dorëzuar në policinë e Tiranës, janë larguar fillimisht me një automjet Audi dhe më pas kanë marrë një automjet taksi që i ka lënë pikërisht në këtë zonë dhe një taksixhi në fakt ka ndihmuar policinë qoftë në identifikimin e tyre, por edhe për përshkrimin e këtij itinerari. Nuk besoj dhe nuk do doja që qëllimi i këtyre të rinjve të kesh përdorur ndoshta të paguar, sepse vetëm një i rezulton që të jetë lidhje familjare, pra dhëndër i personit i cili rezulton një nga trashëgimtarët. Pjesa tjetër e personave të përfshirë janë lidhje shoqërore apo familjare e personit kryesor. Nuk besoj që qëllimi i tyre ka qenë eliminimi fizik i avokatit, sepse këtu do ishin pastaj një tjetër dimension pa, okay, të ngjarjes, por është ngjarje shumë e rëndë, një këmban për sigurinë në vend, pa diskutim. Sot, jo për sigurinë, por se si edhe avokatët si aktor shumë të rëndësishëm të sistemit të drejtësisë, të cilët kryejnë punën e tyre, apo qoftë edhe një gazetar nesër mund të jetë në këto kushte, bie pre e këtij e kësaj dhune barbare, nuk po i hym arsyeve, mungesa e kulturës juridike, mungesa e kulturës në tërsi të individëve të caktuar me cilët kanë të bëjnë profesionet e lira në këtë rast avokatët, por është një ngjarje e cila ka vend për të analizuar në gjitha dimensionet. Dhe ne do të analizojmë, po. Lutem, ini, po. Dhe kjo kur i ndodh një avokati si Sokol Mëngjezi, një avokati si thash tepër profesionist, rigoroz, strikt në detyrën e tij, llogaritet çfarë mund të ndodh me avokatë të tjerë, të cilët na kanë rezultuar të implikuar me grupe kriminale, në afera korruptive apo Në ngjarje të rënda. Dy pyetje të fundit shkurt, a kishte fluks lëvizjesh në atë orar? Pra ka patur dëshmitar dhe patrulla policie, se në atë orë jemi mësuar që në zonën e blokut policia qarkullon për të vënë gjobat, për të gjetur parkimet e gabuara, për të vënë gjobat e makinave. Shikoj Ela, edhe nëse do të kishte, do të thoja unë, disa patrulla policie, nuk do të ndryshon të gjë në kuptimin që autorët kanë patur një qëllim, e kanë realizuar, e kanë pritur, sa Zoti Mëngjezi ka lënë fëmijën e tij në kopësh dhe më pas e kanë ndaluar duke e rrethuar dhe duke i bërë presione më pas duke e goditur. Patjetër që ka patur dëshmitar okular, prindër të tjerë të profesioneve të tjera të cilët kanë lënë fëmijët e tyre në kopësht dhe më pas janë drejtuar për punët. Dhe përgëzim e policisë në identifikimin në korale, duhet të pranojmë të autorëve, të cilët me gjithë se, si që thamë, kanë vepruar në mënyrë amatoreske, por alarmi sot dhe thelbi i diskutimit nuk duhet të jetë se si kanë vepruar autorët. Çështja është sa të sigurt janë sot të gjithë qytetarët e këtij vendi, të cilët kryejnë detyrën e tyre dhe problemi është që ti gjendesh në këto kushte dhe kur bën thjesht detyrën, llogaritet çfarë mund të ndodhë me individ të cilët nuk bëjnë detyrën, por punojnë kundra palëve me të cilët mund të jenë në proces. Në këtë rast siç ka qenë Zoti Mëngjesi, të cilëve i ka dhënë produktin, pra kanë fituar atë çfarë pretendonin, por në fund janë kanë dashur të japin atë gjithë takë. Që duhet ta konvertonin në përqindje të marrjes pronës. Të pronës. Eni, dhe një pyetje të fundit, cila është gjendja shëndetësore e avokatit Sokol Mëngjesi? Në fakt, gjithë kemi qenë të relaksuar, do të thoja orët e para, sepse mjekët flisin për një gjendje të stabilizuar të avokatit, në vetëm disa lëndime sipërfaqësore, por çuditërisht rreth orëve të pasdites gjendja e tij është përkeqësuar, ku është kërkuar pra edhe
intubimi, vendosja e tij në intubim për të marrë ajër apo oksigjen me anë të pajisjeve ndihmëse mjekësore. Shpresojmë që ekzaminimet më të detajuara të stafit të spitalit të traumës do të përjashtojnë mundësinë, po themi, të një rreziku real për jetën e avokatit të mëngjesit dhe gjithë shpresojmë që të kemi një përmirësim të gjendjes së tij shëndetësore. Okej, jeni të falenderoj shumë për gjitha detajet që ndave me ne. Faleminderit dhe punë të mbarë. Faleminderit ju.